Vendimet e tyre sot në parlament që cënojnë lishmërinë, por mbi gjitha që cënojnë integritetin e shtetit shqiptar, që çuan Shqipërinë drejt izolimit përfundimtar, dua t'ju bëj të qartë atyre që sot më shumë se kur kemi bashk të djathtën e bashkuar, të majtën e bashkuar, të gjithë shqiptarët e bashkuar përballë Edi Ramës të vetmuar dhe të shkuar. Kështu që gropën që mendoi Edi Rama se mund t'ja hapi shqiptarëve, ja hapi vetes tij dhe t'jeni të bindur që kjo grop nuk ka për ta shpëtuar dot, por do të mbytet në ujrat e zeza të fekaleve që ai ka mbledhur në atë parlament. Sigurisht që do jemi pjesë e Këshillit Politik. Këshilli Politik është një institucion I kërkuar nga Bashkimi Evropian për të krijuar mundësi dhe për të krijuar hapësirat sa më shumë Shqipërisë për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Vendimet që sot Edi Rama bashkë me viktimat e tij nuk bën gjë tjetër veç se izoluan Shqipërinë dhe shqiptarët dhe u bëi thirrje të gjithë shqiptarëve që vendimet që sot Edi Rama ka bërë në parlament po ju as shqiptoroj, nuk po I them me fjali të mëdha politike, po ju as shqiptoroj që Vendimet e sotshme do t'ju heqin të drejtën e lëvizjes lirë shqiptarëve, do të fillojnë të vazhdojnë bllokimin dhe izolimin e Shqipërisë, do të rinisin radhët nëpër ambasada për të marrë viza, do të bëhen shqiptarët viktima të trafikimit të vizave dhe në emrin e Covidit të famshëm, do të vazhdojmë të jemi të izoluar ku asnjëri nga ju nuk do të mundi dot të lëvizi. Gjithë vendet e tjera të Ballkanit që janë vendet Bashkimit Evropian lëvizin të lirshëm në Europë, vetëm Shqipëria dhe Serbia që drejtohet nga shoku I ngushtë I Edi Ramës janë dy vendet në Ballkan të izoluara. Prandaj, betejë jon nuk është më betejë koalicionesh, sepse betejë e koalicioneve është një betejë matematikore. Unë ja kam thënë që Edi Rama e ka mbyllur librin e aritmetikës në klasë 4, por ta di që me këtë që ka bërë fundosi veten e tij, por në fakt I bëri një nder shumë të madh të djathtës bashkuar, të majtës bashkuar për të bashkuar të gjithë shqiptarët kundër Edi Ramës. Dhe po ju them, rasti më I mirë I Partisë Socialiste do të jetë me 40 deputet. 100 deputet janë deputet opozitës.